Këtë vit, puna në administratën publike në institucionet shtetërore, bankat të nivelit të dytë, rifilloi pas festave të fund vitit më 5 janar për shkak të shtyrjes së ditëve të pushimit si rjedhoje fundjavës që përkoj me vitin e ri. E së bashku me rifillimin e punës, nuk munguan edhe radhët. E mërkura ishte sot një ditë e jetë ngarkuar që u karakterizua nga trafiku që në orët e para të mëngjesit, pasi të gjithë citonin të arrinin në punë në orën e caktuar, veç trafiku të rënduar, rallë kishte sot edhe në sportele. Bankat ishin të mbipulluara, si dhe zyrat e gjendjes civile, po kështu, edhe pse ishin hapur një ditë më parë, nuk munguan radhët as në sportelet e OSHE-s apo postës shqiptare. Qytetarët qëndruan sot në rallë për të kryer shërbimet e nevojshme administrative, të cilat nuk kishin mundësi që t'i kryenin për shkak të pushimit të zgjatur, edhe dhënësit e shkollave për sistemin 9-vjeçar dhe të mesëm apo universitar, rinisën sot aktivitetin e tyre për këtë vit të ri. E ndërsa gjithë dita sot ka qenë ngarkuar, ajo që ka qenë favorite ka qenë dita me diell dhe ngrohtë.